Zërat kundërish ministrave të Partisë Demokratike të artikuluar ashpër nga disa drejtues të degëve lokale. Nënkryetari Edmond Spau i cilëson qëndrime personale që rrjedhin edhe si shkak i formimit të tyre. Spau tha se të gjitha deklaratat nuk do kalojnë pa u trajtuar në bazë rregullore së partisë. Këto janë të gjitha qëndrime individuale të njerëzve të ndryshëm, varet nga shkalla e formimit tyre kur shprehen në mënyrë të tillë, nuk përbëjnë qëndrime partijake dhe sigurisht këto çështje do të trajtohen sipas rregullave që ne kemi brenda partisë. Duke folur mbi analizën në bazë për rezultatin e zgjedhjeve vendore, nënkryetari demokrat tha se procesi synon evidentimin e problemeve dhe jo krijimin e tyre. Një procesi analize dhe organizimi sigurisht nuk mund t'i heqësh pjesën e përgjegjësive. Por përgjegjësia nuk do të jetë e tillë që të kërkohet të anashkalohen fenomenet dhe të gjenden njerëz cilët ju varet një peshë e cila në fundit nuk sjell përmirësime të tilla që forca jonë politike mund të jetë e suksesshme në zgjedhjet e ardhshme. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho artikulon qëndrimin e demokratëve për zgjedhjet të parakoshme, ndërsa pritet që procesi analizës së brendshme të përmbyllet në fund të muajit tetor.